Leximi i Ungjillit shejt sipas Markut. Në atë kohë, Jezusi u dukte një mbëdhjetëve dhe u tha, dilni në mbarë botën e predikoni Ungjillin të gjithë njerëzve. Kush do të besoj e do të pagëzohet, do të shëlbohet, dërsa kush do të besoj, do të dënohet. Shenja që do t'i përcjellin ata që do të besojnë, janë këto. Në emërtim do t'i dëbojnë djajt, do të flasin gjuhë të reja. Në duar do t'i marrin gjarprind, e nëse do t'i pi ndonjë sen që sjellë vdekjen, nuk do t'ju bëj keq. Do t'i vend duar mbi të sëmur, e këta do të shërohen. Zotëria Jezus, pas ju tha kështu, unë gjitë në qjedhë dhe rrinë të djathë të hyjit. Kursa ata dolin e predikuan gjithë kundë, Zoti i bashkunon të me ta dhe përforcon të fjallën me mrekulli që e përcjellnin. Fjalla e Zotit.